Përshëndetje Adhurim. Përshëndetje. Jemi në prag të një ndeshjes ta quajmë historike me rivalin, domethënë me rivalin kombitor Shkëndijit të Tovës. A janë mobilizuar, janë organizuar tifozët intelektual? Duke marrë parasysh rolin e kësaj ndeshje, përveç karakterit garus që është, kjo është edhe ndër ndeshjet më të rëndësishme të dritës në kohët e fundit, në këtë etapën e fundit të garave evropiane kundër një klubi shqiptar, njëjtë, Shkëndijës nga Tetova, vëllezërit tanë. Jemi duke u përgatitur për këtë lojë maksimalisht. Po flas në anën e tifozëve. Ne si tifozë jemi të bëjë gati me një koreografi që do të jetë shumë domethënëse dhe t'jallojmë kohës disa shqipe. Keni pas një takim, a mund të zbulojmë diçka nga i takim, çka është bisedu, a është bisedu për çështën e organizimit? Po, kjo është, po, m'fal. Kjo është bisedu rreth çështjes së organizimit, si dy klube shqiptare, jemi bë bashkë me disa ide që të kemë disa koreografi, diçka në lidhje me çështjen kombëtare, për te futbollit, që na lidhin së bashku. E për te futbollit normalisht që imperativ është fitoria, e çdo tifoz. Në këtë drejtim a jeni ju optimist që drita do të fitojë dhe do të arrijë kotën e 8 pikëve që do të jetë mjaftueshme te studie? Ne dihet dëshira e tifozëve të dritës se të çdo klubit është fitoria e klubit të zemrës. Në këtë rast neve fitoria do të thotë shumë, një hap afër synimeve që thyerjes së rekordeve të reja nga një klub shqiptar, që është shkuarja në grupe ose në një garë një fazë tjetër ku asnjë klub as ëndër nuk e ka pa e ne jemi shumë afër. Besoj që do të kalojmë dhe do të jemi dëshmitar të asaj kohe. Suksese. Shumë faleminderit edhe ju e suksese në punën.